Historia në fakt tregon që vendet që janë depopuluar janë zhbërë dhe nga pikpamja ekonomike. Shqipëria edhe sot që ka këtë lloj rënje dhe popullsia parashumë është pothuajse përgjysmuar, apo ta marrim me nivelin e para tranzicionit. 1990-ën. Absolutisht. Kush e mendonte që Shqipëria në tranzicion, që Shqipëria në demokraci, që Shqipëria me standarde europiane, që Shqipëria me mirëqenie, në vend që të zgjeroj dhe të përfitonte nga burimet e pafundme ekonomike që ka, do të tkurrej, do të rrudhej, do të ndrydhej. Pra historia që nga po të marrim që nga shekujt e 14 dhe 15 që ne njohim dhe deri sot, historia këtë ka treguar që vende që depopullohen, e para njëherë depopullimi është shenjë e keqqeverisjeve tyre, nuk ka asnjë dyshim. Pra nëse ne marrim një indikator se pse vendet janë të mirë qeverisura apo të keqqeverisura, është treguesi demografik i popullsisë. Dhe absolutisht në 30 vite demokracie, pavarësisht nga ato valet, po valet demografike tregojnë njëkohësisht edhe periudhat e keqqeverisjeve të këtyre vendeve, të mungesës së shpresës, të mungesës alternativa, e para, e dyta. Depopullimi është një faktor jashtëzakonisht negativ për perspektivën ekonomike. Është negative edhe për ne që jemi sot këtu, sepse u përmend pak edhe më përpara, që sot ne kemi 1.2 punëtor për të paguar një pensionist. 1.2 punëtor për një pensionist. Që në fakt duhet ishte skema të paktën me 2. Në vitet 70 ka qenë 4 punëtor një pensionist, dhe ishte normale. Ndërsa ne do të arrim me prirjet demografike të vitit 2030, mund të shkojmë më pak se një punëtor për një pensionist. Efektivisht i bie që duhet një punëtor të mbajë dy pensionist. Kjo është katastrofë. Dy veta që të paguajë pensionist do të thotë ose nivelet e pagave duhet të jenë llahtarisht larta, dhe taksat për pasoj duhet të jenë tepër të larta. Pra si do ta mbajmë ne sistemin e sotëm ekonomik që ne kemi krijuar? Dhe ky është problemi i Europës, pse Gjermania është magneti jo, që po thith. Jo, besoj se ti ke provuar një sekond. Italia, pse Italia është një problem, është problematik me pikpamjen problem demografike. Është popullimi dashë i gjithë lindjes, nuk mund të themi gjithë lindja ka qeveri të qija, e gjithë perëndimi ka qeveri të mira. Do tani edhe kretë ka huar fush kjo. Jo, nuk është kjo. Edhe lindja, sepse këtu merr pastaj me krimin totalitariste, po nuk është kështu më. Se këtë qeveri në Letoni është qeveri shumë e mirë. Letonia është një qeveri shumë e mirë dhe me rritje ekonomike. Letonia është vend euro veriolindor. 300% rritje ekonomike e 10 viteve të fundit. A kupton çfarë rritje ka pasë, domethënë? Ka tre fishuar rritjen ekonomike dhe ka ikje masive, por sepse është sovjetik kjo lindor. Njëse do të lëvizin për më mirë. Rumania, Rumania ka probleme dramatike. Bulgaria për 10 vitet e ardhshme Bulgaria do të ikin 2 milionë gjysmë të tjerë. Në qeveria po punon në mënyrë zakonshme. Po ne duam të vëmë as në Rumani as në Bullgari. Ne duam të vëmë në Suedi. Po ja lejon demografia këtu, ja lejon që të largohen. Duam vin këtu Suedi për diell. Kur bën studim me Tiranë. Duam vin për pushime, jo për të jetuar. Jo, vin ose kur dalin pension. Vin pensionist, po është vërtet. Pensionistë vinë pensionojnë. Jo, sepse gjykimi ata pastaj bën global. Kur vin tregun për ne ata. Jo, jo, profesor, gjithë lindja pas ka qeverik, shia, gjithë përëndimit qeverit mija, për nuk fokusit. Mund të bëj një qasë të tjetër. Nuk është kjo. Largimi, shiko, fakti që në mënyrë konsistente, që e përmëndëm deri tani, që në mënyrë konsistente, prirja është negative, se ka që shkojnë, ka që vinë. Dhe është mos e normale, dhe kjo është pjesë e mobilitetit, dhe kjo është që gjitha që gjithë e përshëndesim. Pra, si që ndodhë edhe jashtetit, si që ndodhë edhe në vëndet e lindjes. Por, fakti që në mënyrë permanente, ne kemi një stok negativ, me minus 50.000 qytetarë që largohen, e cila arritet dhe progresion. Jemi në negativ dhe kjo shtohet në mënyrë kumulative, kjo e bën fenomenin shqetësues. Është vërtet, polakët, çfarë bënin polakët? Unë kam studuar dhe unë në Britani. Dhe polakët ditën e premte i hypnin avionit, vinin në Britani, punonin mjekët, punonin gjithë fundjavën, të hënën në mëngjes, shkonin dhe punonin në Poloni. Ky është përsëri migrim, ë? Hyrje dalje për qëllime punësimi është. Por ama vendi i njeriu mbetet atdheu i tij. Dhe njeriu në gjykimin tim zgjedh emigracionin vetëm si instrumentin e fundit. Është fenomeni më fatkeq për njeriu të lërë të shkumë. Është fenomen fatkeq emigracioni vetëm fatkeq. Është fatkeq? Jo, fatkeq. Jo, mos ishte nga fatkeq njerëzit të lëvizin. Jo, është fatkeq. Emigracioni ka qenë burim, burim i jashtëzakonshëm. Pse duhet pasurie për Italinë, mor vjen ato. Një rajon ku kam jetuar. Po të kushtet vendasve këtu ti nuk lëvizin ata. Vizin 5 ditë e vin. Pasurie, mos ishte nga emigracioni tragjedia. Jo, jo, shikoj. Emigracioni është shumë i mirë kur është në përmasat normale. Po kur bën në depopullim vendi, është emigracioni.